Euzu billahi semil alim min eşşeytanir recim. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër dhe motra, selamu aleykum wa rahmetullahi wa barakatuh. Fillimisht Allahun subhanahu wa taala falenderojm, pastaj përshëndetjet dhe lavdatat ja dërgojm profetit ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes dhe shokëve të tij dhe të gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Ja ku takuam me hadithin numër 16, të cilin e transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu, se një njeri erdhi një ditë tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe kërkojnë nga Resulullahi që ta këshillante duke i thënë, o i dërguar i Zotit, më këshilla. Atë profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, mos u nevrikos. Njeriu përsëriti prapë të njëjtën kërkesë, më këshilla. E profeti sallallahu alaihi wasallam disa herë ja përsëriste të njëjtën përgjigje, mos u nevrikos apo mos u nervoza. Ky hadith, të cilin e shënon Imam Buhariu, konsiderohet prej haditheve më madhështore në këtë kapitull. Pra në kapitullin se njeriu duhet të jetë i matur, i ndalur e të mos nevrikoset për çdo gjë. Në një transmetim tek Imam Tirmidhiu, përmendet se një njeri erdhi te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulallah, dua që të më këshillosh diçka, mirë po, kam frikë se ndoshta nuk do të mund të mbajnë mend shumë, por këshilla me një këshill të shkurt ose të vogël. Ndoshta do ta mbajnë mend, nga se po tjetë e madhe, s'mund ta mbajnë mend. Atër profeti sallallahu alaihi wasallam i drejtoi këtë këshill duke i thënë, mos u nevrikos. Ndërsa në një transmetim tjetër, pashtu të Imam Tirmidhiu, përmendet se erdhi një njeri te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulallah, më trego për një punë e cila do të jetë shkaktar për të hyrë në xhenet. E profeti alaihi salatu wassalam ju përgjigj duke i thënë, mos u nevrikos. Pra të gjitha këto tregojnë se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kishte synim që besimtarët ju zëj të mos nevrikosen as me vetën, as me të tjerat. Nga se, mos nevrikosja është shkak për të hyrë në xhenet, ndërsa nevrikosja mund të jetë shkak për futje në zjarë, gjithashtu edhe për t'ju bërë zulum të tjerëve ose padrejtësi. Përmendin dietarët se nervoza është shkaktare e të gjitha të këqijave, ndërsa qetësia ose largimi prej nervozës është shkak për çdo të mirë dhe çdo butësi. Dietarët e japin dy mendime se kush ishte personi në fjalë. Pra Ebu Hurejra tregon se erdhi një njeri te profeti sallallahu alaihi wasallam për ta pyetur. Transmetimi i parë e mbështet mendimin se ai ishte Ebu Derda radhiyallahu anhu, e cili erdhi dhe kërkojnë nga profeti sallallahu alaihi wasallam që t'i tregonte për një punë e cila do ta shtinte në xhenet. Ndërsa transmetimi tjetër tregon se ai që erdhi te profeti ishte Jarija ibn Qudame. Pra një sahabi tjetër, edhe pse disa nga dietarët nuk e mbështesin mendimin se Jarija ibn Qudame ishte prej sahabëve, pra sipas tyre ata mendojnë se Jarija nuk ishte sahabia, po nuk e kishte parë profetin sallallahu alaihi wasallam. Nërsa në hadithin e Imam Ahmedit, të cilin e transmeton Abdullah ibn Amri, përmendet se u pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, çka më largon nga hidhrimi apo nga nervoza e Allahut subhanahu wa taala? Atër profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, leje nervozën, leje nevrikosjen dhe hidhrimin, Allahu xhalleshanuhu nuk do të hidhrohet dhe nuk do të nervozohet me ty. Pra njeriu i cili e le hidhrimin me të tjerët, Allahu xhalleshanuhu e largon hidhrimin prej atij njeriu. Njeriu i cili kënaqet me të tjerët, është i qetë me ta, sillet mirë but, nuk ndikon nervoza për të sjell vrazhd me të tjerët, atëherë edhe Allahu subhanahu wa taala do të sillet but, do të sillet mirë, do të largoj çdo të keqe nga personi i till. Pra kjo është kanë një me një. Nëse sillesh but me të tjerët, Allahu sillet but me ty. Nëse nevrikosesh me të tjerët, atëherë Allahu nevrikoset me ty. Jo
vetëm se je nevrikos, me njëherë dhe Allahu të nervozohet me ty. Mirë po, për shkak se nervoza sjell pasoja, sjell këqia. Gjatë kësaj gjendje njeriu ju bën padrejtësi të tjerëve. Ndodh t'i bëja dhe vetës së vet. Andaj si pasoj e kësaj nervoze, pra vinë disa të këqia, pasojnë disa të këqia, ku për shkak të atyre të këqijave, Allahu subhanahu wa taala nevrikoset me robin. Përmendet se një ditë e kishin pyetur nxënësit e tij Abdullah ibn Mubarekun duke i thënë, "Na përmbledh neve moralin e mirë në një fjalë." Atëherë Ibn Mubareku rahimahullahu ju tha, "Tarkul ghadab, lënia e nervozës është i tër morali, i tër mirësia." Nga se pra, duke u larguar nga nervoza, njeriu gjithmonë është i qetë dhe gjithmonë e ka në kontroll vetveten e tij. Fjala Resulullah sallallahu alaihi wasallam, mos u nevrikos. Dietarët thonë se ka për qëllim Resulullah sallallahu alaihi wasallam me këtë fjalë dy gjëra. E para, largoju çdo shkaku i cili mund ta sjell tek ti nervozën. Pra largohu punëve të këqija, largohu shokëve të këqin, largohu fjalëve të këqija. Çdo gjë që është e keqe largohu prej saj, nga se ajo mund të jetë shkaktar që ty të nervozoj. Pra mos u nervozo, mos shko tek shkaqet të cilat mund të bëjnë nervoz. Edhe kundërta, do të thotë puna vetëm ose afrohu vetëm gjërave të cilat nuk ta sjellin nervozën. Rri me njerëz të mirë, fol fjalë të mira, lexo gjëra të mira, bën punë të mira, etj, të cilat apo prej të cilave nuk mund të kesh pasoj nervozën. Edhe shkaku i dytë ose qëllimi i dytë i profetit sallallahu alaihi wasallam me këtë fjalë, pra mos u nevrikos, thon dietarët se nëse veç ka arrit nervozat e ti, nëse të ka kapluar ajo, atëherë ruaju që të mos veprosh në ndikimin e kësaj nervoze. Pra, profeti tha, mos u nervoza, por edhe nëse ndodhë të nervozohesh, atër mos puna me këtë nervozë. Largoj çdo vepër, largoj edhe çdo mendim të keq, çdo fjalë të keqe. Je nevrikos, por mbaje në zemër. Mos e nxjerr ato, mos shihet ajo në veprat e tua. Nëse dikush nga shokët ose nga muslimanët apo nga komshinët të ka nevrikos, nuk do të thotë që tash edhe ta ofendosh me fjalë apo ta gjuash me dorë ose të bësh vepra të cilat janë në dëm të atij tjetrit, po ashtu edhe në ndamin tënd. Andaj nervoza, edhe nëse e ka plën njeriu, nga se Islami e ka parasysh se ka raste ku njeriu nuk mund të përmbahet nervozës. Pra, mund të ndodhë që të nervozohet. Por, edhe nëse i ndodhë një gjë e tillë, atër maksimalisht të largohet nga veprat të cilat vinë si rezultat i kësaj nervoze. E nervoza mund të jetë shkak që njeriu të afusë edhe në kufër, Zotin arujt. Të bëj zulum ndaj të tjerve. Ndoshta edhe ti bëj zullum edhe vetës, ta raf vetën e ti, por edhe ta mbyt vetën e ti, ose edhe të bëj gjërat të tila me antarët e familjes. Përmendet në Koran se Musa a.s. kur u nevrikos me popullin e ti, me Samirijun, ai nga nervoza e madhe, por normal, kjo nervoza ishte për hir të Allahu subhanu wa ta'ala, sepse populli ti kishin devijuar. Për Musa a.s. A që bë nervoz sa nuk mundi ta kontrolloj vetën e ti, dhe në ato momentet e nervozës, i mur plakat të cilat Allahu ja kishtë dhe një kishtë shpal, pra plaka në të cilat shkruhej të urati, edhe i hudhi për tokë. Pra, në këtë rast ai nuk e bëri nga hidhrimi me Allahun, ose nga inati, ose nga përbuzja këtyre plakave. Mirë po, nuk e kontrollante, nëse mund të them, vetën e ti në ato qaste nga nervoza që kish me atë person, me Samirijun, me atë mëkatar, i cili njerëzit i kish larguar nga rruga Allahut, nga monoteizmi, për ta besuar një idhull, apo një lop, ose një veç, të cilin e kish të ndërtuar nga ari që e kishin popullin. Pra kish ndërtuar edhe sahar, ndihe zhurma ati, kur hynte brenda trupit të ati, viqi, fryma, a e lëshon të zë,
edhe sikur i thrisë ata për adhurim edhe shkonin dhe i bënin ibadet, e Musa a.s. u nevrikas, e kur u qetësu, Allahu subhanahu wa ta'ala e urdhëroi që të shkoj t'i marë prap ato plaka në të cilat ishte i shkruar të vratë. Andaj, njerëzit e mirë edhe kur nevrikosen, e mbajnë në vete. Allahu subhanahu wa ta'ala i përmend këto vlera të këtyre njerëzve në Kur'an, wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Thot Allahu edhe kur nevrikosen besimtarët e devotshëm, ata prapu ua falin të tjerëve. Nëse dikush të ka nervozu, ti ja fal, atëherë kjo është prej cilësive apo sifateve të besimtarit të devotshëm. Po ashtu thot Allahu, wal kadhimin al ghaidha wal afin anin nas. Ata të cilët e heshtin nevrikosjen, po ashtu ua falin njerëzve atë që ka ua kanë bërë, pra të keqen që ua kanë bërë. Pra fillimisht e kuptuam se nervoza maksimalisht duhet të largohesh prej saj. Por edhe nëse ndodh që të nervozohesh, duhet pa tjetër të largohesh nga çdo vepër e cila mund të jetë si shkak i kësaj nervoze. Sepse zakonisht veprat që vinë pas nervozës janë veprat të pakontrolluara dhe veprat të këqija. Mirë po, pra besimtari nëse i ndodhë të nervozohet, atër si ta largoj nervozën prej vetës e ti. Islami i ka gjithë gjithje dhe ne ka të regua dhe për këto gjera. Profeti sallallahu aleyhi wasallam, një dit i pa dy njerëz që po ziheshin me zvete. E njeri prej tyre au që nevrikas sa u vrejt një nervozët tjilë në fytyrën e vetë. E profeti sallallahu aleyhi wasallam ju tha shokve të tjerë, që ishin aty prezent në atë ngjarje, tha unë e di një fjalë, të cilën nëse ky e thot, do të largohet kjo nervoz nga ai. Tha ajo fjalë është fjala audhu billahi minash shejtani rajim. Kërkoj mbrojtje në Allahut nga çdo çytje e shejtanit. Shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam ju afruan personit që ishë bërë nervoz të i masë dhe i than, apo e dëgjon që ka po thot profetit sallallahu aleyhi wasallam, mirë po njërju, tham, në ato momente nuk është në gjendje të kontrolloj vetën e ti dhe aq, pra, kishtë të i kalu nervoza gjdo të kufi dhe gjdo të cak, a i në vend se të thonë të këtë fjalë, ju tha atyre personeve që e këshilanin, tha po e dëgjova, qëfar po mendoni se jam i marë? Në thot, a mendoni se jam i marë dhe nuk po dëgjaj, apo ndoshta mos kish për qëllim, jam i marë dhe nuk pedi që ka jem duke bërë, etjere tjerë për komentet cilat mund të jenë të mundshme në këtë fjalë të këti personit, të këti personit. Po ashtu përmendet pra, shkaku i parë, i cili mund të ndihmoj besimtarin, apo e ndihmon besimtarin, të alargoj nervozën në fjala e udhu billahi minash shejtanir rajim. Nga se nervoza vjen prej shejtanit, dhe njeriu nëse kërkon mbrojtjen e Allahut kundër shejtanit, atër Allahu do të ndihmoj dhe shejtani largohet. E dyta, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, thot vërtet hidhrimi është një gac e cila ndizet në zemrën e insanit. E nëse ju ndodh thot një gjë e tillë, nëse ju ndodh që t'ju skuqen syt, t'ju skuqet fytyra nga nervoza, atëherë thot, kush e ndjen këta në vete, këtë nervoz, këtë skuqe ose nxehje të fytyrës dhe skuqe të syve, atëherë thot, letë ullet, letë ngjitet për tokë, e ka për qëllim letë shtrihet. Nga se dënë thot, ajo ndihmon besimtarin që të largohet nga shkaqet e nervozës, edhe nëse është i shtrirë nuk ka kohë që të flet tjetrit, të bërtet tjetrit, apo edhe ndoshta të gjuaj me dorë tjetrin, të godit me grusht ose me gjera tjera. Pra letë shtrihet për tokë. Ndërsa, e treta, hadithi i tretë që na flet për këtë gjë, është ai Ebu Dherrit radiallahu anhu se ka dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam duke thënë, nëse dikush nga ju nevrikoset e është në këmbë, atëherë letë ullet. Nëse i largohet nervoza mirë, por nëse nuk i largohet, atëherë letë shtrihet për tokë. Dietarët përmendin se gjatë qëndrimit në këmbë, pra kur është nervoz njeriu, atër është në gjendje më të favorizuar për të bërë telashe.
Sidomos nëse është duke u nxënë apo u grindur me të tjerët. Është në gjendje që ta sulmoj fizikisht, ta sulmoj me gjuhën e tij, etj. Etj. Por nëse ulet, atër kjo mundësi zvoglohet. Pra nuk është edhe në aq në favor që ta sulmoj tjetrën. Po ashtu edhe tjetri. Edhe nëse edhe ai është nervozu, edhe ti je nervozu, dhe që të dytë jeni në këmbë, është mirë që njeri të ulet, edhe largon mundësin e sulmit ndaj tjetrit, por edhe largon mundësin e sulmit të tjetrit ndaj teje. Pra nëse ulesh, ai që është në këmbë, nuk do ta ketë dhash të letë të gjuaj. Në kam fjallën e ndjen vetën ose ndjen si poshtrim që ta gjuaj tjetrin i cilë është ulur, por do të bënd të më mirë si kur të shtrihej. Edhe bile do të habis të tjetrin dhe do të ndale tjetrit me ndonë të athu pse ullë, athu pse u shtri. Si do mos njerëzit që janë ignorant dhe nuk i din këto gjera, atëherë nuk u jepët mundësia që të sulmojnë. Prej shkaqeve të cilat e largojnë nervozën, është edhe fjala profetit sallallahu alaihi wasallam, që transmeton Ibn Abbas i thot, nëse dikush nga ju nervozohet, atëherë let heshtë. Këtë e përsëriti profeti sallallahu alaihi wasallam 3 herë. Nëse dikush prej jush nervozohet, let heshtë. Nëse dikush prej jush nervozohet, let heshtë. Nëse dikush nga ju nervozohet, let heshtë. Pra kjo këshill profetike është edhe urdhër i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që të kemi kujdes të largohemi, të heshtim, të largohemi nga çdo mundësi e nervozës. Nga se kur heshtë e përbin, e këthen prapë nervozën. Sëse zakonisht, njeri u kur nervozohet, dëshiran ose të flasë të hakmerët, por ose edhe të sulmoj fizikisht. Nëse nuk është mundësia e sulmit fizik, atër pasën ajo e gojës, e sulmit me gjumë. Andaj, heshtja e ndalë nervozën. Po ashtu, nuk e lë nervozën që të shtohet, që të rritet. Nga se njeri, edhe pse është nervozu, mund të ndalet me aqë. Hesht, kryhet çdo gjë. Por nëse e vazhdan, nervoza vetëm e kaplan edhe më tepër trurin e tij. Edhe më tepër e rrëson logjikën dhe vetdijen e tij. Derisa të pëlqet. E pastaj pason ndonjë e keqe Zoti na ruaj. Andaj, nëse hesht, edhe pse e nervozu, normal. Nervoza ka grad, ka përqindje nëse mund të them. Mund të jetë 20%, 50% e mund të jetë 100%. Nëse e nervozu me 20% ose me 30% dhe shetë se vetëm po rritet kjo nervoz, atër heshtë, të mos bëhet 100%. Se më mirë të ndalesh me pak, se sa me shumë. Transmetohet se një ditë Omer ibn Abdulazizi, udhëheqësi i drejtë i besimtarve, rahimahullahu radiallahu anhu, i cili konsiderohet udhëheqësi i pestë i drejtë i muslimanve, ishte nervozu një ditë. Djali vet, Abdul Meliku, e pa edhe i tha, o baba im, a dhe ti, me këto të mira që ti ka dhenë Allahut, ka bërë udhëheqës të besimtarve dhe njëri të devatëshem, prapë në vrikosesh? Omer ibn Abdulaziz i buzqeshi dhe i tha, o bire im, pse tha, a ti nuk në vrikosesh kur? Djali, subhanallah, edhe pse baba ishte mjafti menqur dhe muslimani deni, dhe një prej djetarve pa kur farë dyshimi, Allahu e më shiraft, ata edhe neve gjithë besimtarve, edhe na bëft, edhe neve shambuj për generatat pas neve si që bëri Omer ibn Abdulazizin shambull për neve. Baba i qetë, i menqur, i tha, o birim, tia nuk në vrikosesh. E djali tha, o bab, nëse nuk mund ta përbinj, edhe ta mbaj në gjoksin tim nervozën, tha nuk e di që ka më duhet kjo gjoks. I dha me kuptu që gjoksin besimtari duhet ta ketë të gjerë, ju ta ketë ngusht, nga se njerëzve me katar ju ngushtohet gjoksi, nuk mund t'i pranojnë dhe t'i përbinë fjalet dhe nervozat që ja shkaktojnë të tjerët, sidomos ignorantët. Andaj edhe profetit sallallahu aleyhi wasallam, kur i shkakton të dikush ndo një telashe, ai kur nuk e nxirrte nga goja ti ndo një fjalë e cila mund t'ishte shkak ose pasoj e kësaj nervoza. Edhe ai sallallahu alaihi wasallam në vrikosej, si kur gjithë të tjertë, ishte njeri. Mirë po,
transmetohet se kur nuk hakmirej për vetën e vetë, kur nuk nervozoaj për vetën e vetë, edhe nëse i thoshin fjalet më të këqija, sa ishte në Mekë, i thonin i qmendur, e fjalë shumë të tjera, i sëmur, njeri që ka pësuar nga magjia, por prapë bënd të sabër dhe nuk e nxjerrte të nervozën. Pashtu edhe kur erdhin Medinë, transmetohet se kur nuk pat rah njeri, as nuk pat marr hak për vetën e ti. Bile transmetohet se një ditë, sa ishte duke ndarë prej në luftës, një njeri nga ignorantët erdhe dhe i tha, kjo ndarje nuk është e drejtë dhe me të nuk synohet kënaqësia Allahut. Profeti sallallahu alaihi wasallam, normal se do të jetë ndikun nga kjo fjalë nga brenda, por nuk u vrejt asgjë në anën e tij të jashtme. Edhe çfarë tha? Tha, Allahu e mëshiroft Musën, alaihi salam, të cilit i thonin fjalë dhe pësonte edhe më shumë nga populli i vet. Do thot, çfarë nuk i thonin atij dhe ai do të nevrikosej nga ana jashtme, mirë po, me gjithë ta e mbante në vete. Tha, me gjithë nervozat edhe të këqia që e bëmë një në populli ti, a i prapë bënd të sabër, andaj edhe unë tha do të bëj sabër. Subhanallah. Pra bënd të sabër, Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Aisha, se a i kur nuk i mshënte shuplak robit, as grave tia, pashtu si lejmire dhe me fëmijit. Hadithin e shënon Imam Buhariu. Pra, përderisa nuk i ka ra kur shuplak, as nuk i ka bërtit fëmijve, si ka ra grave as robërve. Kjo jep të kuptojmë se ai nuk është ndikun nga nervoza. Enesi transmeton tek Buhariu dhe Muslimi se i kishë shërby pejgamberit sallallahu alaihi wasallam 8 vite, e në një transmetim tjetër 10 vite, kur nuk ishte nervozu me të, as kur nuk i kishte thënë për një punë që e kishë bërë, pse e bërë, apo për një që nuk e kishë bërë, pse nuk e bërë. Pra ishte i qetë, nuk ndikon të taj, sallallahu alaihi wasallam, nervoza. Një ditë, Resulullahi sallallahu alaihi wasallam i pyet i shokët e tij dhe ju tha, kush është i fuqishëm si pas jush ose tek ju? Ata i than, i fuqishëm është njeri cili i mund të tjerët, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, lejse shedidu bis sura, inneme shedidu hua ledhi jemliku nefse hua indel gadab. Tha jo, nuk është i fort a i cili i rëzën të tjerët, por i fort është a i cili e ndalë vetën e ti, e rëzën vetën e ti dhe epshin e ti, atëherë kur është nervoz. Pra nëse mund të ndalësh dhe të mposhtësh vetën tënde, kur je nervoz, kjo nën kupton se ti je i fuqishëm, se është lehtë ta mundësh tjetrin, por është vështirë ta mundësh vetën tënde. Ta mundësh epshin dhe dëshirat tua, atëherë kur të është errësuar logjika dhe arsyeja. Nëse atëherë mund të ndalësh vetën tënde dhe nuk ke dëshirë që të marrësh hak për vete, atëherë kjo ne e kuptojmë se ky njeri e ka eduku vetën e vet që ta ndalë aty ku janë kufit dhe të mos i te i kaloj kufit e se lejuarës. Profetit sallallahu alaihi wasallam rreth vlerës së heshtjes, së ndaljes, të mos punuarit me nervoz, i thot edhe këto hadithe. Kush e ndal vetën e tij dhe nuk punon me nervozën e vet, pra nuk bën vepra të cilat e shtyt nervozat i bëj, thot edhe pse ka mundësi që të merr hak, për shembull tjetrit ka bërë zullum, ka nevrikos, ka bërë pa drejt diçka, dhe mund t'ja marrësh hakun, por prapë ndal vetën, e përbin nervozën dhe e hesht epshin dëshirën tënde, nuk i kundërvijesh tjetrit, edhe pse ke mundësi që t'i marrësh hak. Atë në këtë rast, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu i lartësuar këtë njeri, do t'a thërras ditën e kiametit, para të gjithë njerëzve, dhe do t'ja vendos hyrit, karshin njëra tjetrës, dhe do t'a urdhëroj që t'a zgjedhë cilën të doj. Pra për çdo nervoz, do t'ja jep që e ndal vetën, do t'ja jep nga një hyri. Kurse në një hadith tjetër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu nuk ka ndërmarr
ndaj vetës vetë, asgjë më të rëndësishme sësa ta ndalë vetën e ti nga nervoza, ose nga të vepruarit me nervozë. Këtë thëtë, nëse e bën për hir të Allahut dhe duke shpresu shpërblimin e Zotit. Pra, vepra më e mirë, vepra më e madhe, si pas këti hadithi, e cila, apo të cilën e ndërmer njeriu, kundër vetës e vetë, kundër kajtjes së ti, është që ta ndalë vetën të mos punëj, si pas epshit dhe nervozës në momentet që është nevrikos. E pa dushim se, kush vepran gjërat të tila, Allahu subhanahu wa ta'ala do ta shpërblej shumë. Një ditë erdhi një njeri te Selmani, Selmani al-Farisiu, radiallahu anhu, dhe kërkoj që ta këshillante. I tha, o Ebu Abdullah, më këshilla me diçka. Atëherë, Selmani radiallahu anhu i tha, mos u nervoza. Por njeriu, i cili e dinte vetën e tij, i tha, o Ebu Abdullah, më ke këshilluar ose më ke urdhruar me diçka të cilën, e cila kur më vinje, nuk mund të ndali. Pra kur vjen rasti për të nervozu, nuk mund të ndali vetën. Edhe pse ndoshta është mundu i shkreti të ndali, por nuk ka mundësi që të mposhtë vetën e vetë. Pra, edhe pse s'don më nervozu, nervozohet. Atëherë, Selmani duke pas parasysh se ka njerëz edhe të tillë, tha, edhe, pra nëse edhe të ndodhë që të nervozohesh dhe të mos mund të ndalësh vetën, tha pasi të bëhesh nervoz, ndali dy gjëra. E para, ndale tha dorën tënde, të mos i bësh dëm të tjerëve me dorë, të mos i sulmosh të tjerët. Dhe e dyta, tha ndale gjuhën tënde, që të mos ju bësh përgojime, nënçmime, sulme e tjerë e tjerë me gjuhën tënde. Pra, edhe nëse ndodhë të nervozohesh, këto dy gjëra duhet t'i kesh parasysh, këto dy këshilla, t'i ndalësh, t'a ndalësh gjuhën tënde dhe duar tua që të mos i bësh dëm të tjerëve. Përmendet nga Hasan el-Basriu, Allahu mëshiroft, i cili ka thënë, kush i posëdon katër gjëra, Allahu do ta ruaj atë njeri, do ta mbroj nga shejtani, po ashtu do ta shpëtoj nga zjarri i xhehenamit. Pra kush i ka katër gjëra, Allahu do ta ruaj nga shejtani në këtë botë dhe do ta shpëtoj nga zjarri i xhehenamit në botën tjetër. Cilat janë ato? Thot e para, ai i cili e ndal veten e tij, e para në kajtje, në dëshira, në epshe. Po ashtu e ndal veten e tij në frikë. Pra ndonjëherë friksohet shumë por duhet ta ndal prap veten. Siç janë rastet e frikës në luftë, e frikës nga armiku, e frikës nga shejtani, nga agjentët e tjerë e tjerë. Frika të cilat nuk duhet të ekzistojnë te besimtari. Pra kush e ndal veten mund ta mposht veten e tij, epshin e tij në kajtje, në dëshira, në frikë, në epshe dhe në gjatë nervozës. Kush e ndal veten në këto katër raste, pra ti përsërisim edhe një herë. E para në dëshira, e dyta në frikë, e treta në epshe, në zina, Zoti na ruajt, në alkol, në haram e tjera, në muzikë, edhe e katërta kur bëhet nervoz. Nëse e ndal veten e tij para këtyre katër rasteve, atëherë ai është i mbrojtur nga Allahu fuqiplot në këtë botë kundër shejtanit dhe është i mbrojtur apo i siguruar nga zjarri i xhehenamit në botën tjetër. Andaj, çdo besimtar duhet të ketë kujdes që nervozës t'ia lërë vendin atëherë kur e ka. Nervoza ka vendin e vet vetëm në luftë. Gjatë luftës e cila bëhet për hir të Allahut subhanahu wa taala, atëherë besimtari në atë kohë duhet të nevrikoset, duhet të nervozohet me armiqtë të Allahut subhanahu wa taala dhe ta nxjerr në shesh nervozën e tij në atë kohë, e jo me vllaznit besimtar apo edhe në kohë të paqes, edhe me jo muslimanët, pse jo të mos jemi të edukuar dhe të sjellshëm dhe të mos nevrikosemi me ta kur nuk është koha, as nuk është nevoja dhe as nuk është e arsyeshme një vepër e tillë. Andaj njeriu i cili e ndal veten mund ta korrigjoj veten, mund ta kontrolloj veten. Atëherë ne kuptojmë se ai është në gjendje ta kontrolloj çdo vepër të tij
gjdo gjymtyr të ti, gjdo fjal të ti, etjer, etjer, etjer. Ndërsa njeri ju i cili, kur bëhet nervoz, fillimisht e lejon vetën nuk mund të ndal nga nervoza, por edhe nëse nervozohet, prap nuk mund të ndal gjymtyr të trupit nga ndonjë vepër ndaluar, atër pe ati njeri ju nuk ka asgjë. Nga saj, nuk ka mundur të edukoj akoma vetën e vetë. Transmetohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të mirë që e shënon Imam Ahmedi dhe Ibn Hibani se në popujt para nesh ishin dy njerëz, pra jetonin dy vetë, ishin si lloj shok mes vete, por njëri ishte besimtari i devotshëm e tjetri mëkatar. Besimtari atë shumë e këshillante këtë mëkatar sa një ditë pa në një mëkat dhe i tha pasi vërtet ishte munduar me të maksimalisht i tha, vallahi, pra unë vrikas, unë nervozu ky muslimane, dhe i tha shokut ti, vallahi Allahu nuk do ta fal, nuk do t'i fal mëkatet e tua. Allahu s'ka me të fal, ka me të dënu me xhehenem, por e tha këtë fjalë nga nervoza e tepërt. E Allahu subhanahu wa taala shpalli dhe tha, ku e din ti se unë nuk do t'ja fali mëkatet e robit tim? Çfarë mund të fus ty mes meje dhe robit tim mëkatar? Pse po flet pra për diçka e cila në fakt nuk është e drejtë jotja? Atër tha, ghafertu li abdi, ja kam fal mëkatet robit tim ati mëkatarit, ndërsa ty do të dënoj. Dietarët gjatë komentit të këti hadithi ose këti tregimi, thonë se ky person u nervozua për hir të Allahut, në fenë e Zotit. Mirë po, gjatë asaj nervoze, edhe pse ishte për hir të Zotit, në rrugë të Allahut, ai prap nuk mundi të ndalë vetën dhe tha një fjale cila nuk bën të thuhat, e cila është ndaluar dhe askush nuk e di se ka Allahu e fal e ka e dënan. Pra përderi sa njerëzit janë musliman, edhe pse janë mëkatar, askush nuk mund të garantoj se ata janë në xhehenem. Thonë, kjo e tha këtë fjalë për hirtë Allahot. Mirë po, u nervozua për hirtë Allahot, por fjalën që e tha ishte gabim. Ata krahasojnë, thot, ta krahasojmë këtë rast me një njeri i cili nuk hidhrohet për hirtë Allahot, hidhrohet për hirtë epshit vetë, për hirtë kajtjeve të veta, të interesave të veta, dhe flet fjalë të cilat janë prapë për interes të vetin. Pra, nëse këtë të parin e dënej Allahu i cilin unë e vrikas për hirtë Allahot, në rrugë të Allahot, atër, a thua, qëfar do të ndodhë me ata i cilin nervozohet dhe bën vepra të këqia, gjatë kohës sa është nervoz, edhe gjitha ato edhe nervoza dhe veprat janë për interesat veta personale, e jo për Allahun fuqiplot. Lind pyetja, njeriu i cili është bërë nervoz, në momentet e nervozës, a thua, i merët, i shkruhet, gjdo vepër ose gjdo fjalë të cilën e ka thënë gjatë atyre momenteve. Apo, konsiderohet prej njerëzve që nuk i shkruhen mëkatet. Pa dushim se mendimi i parë, pra edhe në atë ku aja është i obliguar dhe i shkruhen të gjitha veprat që i bënë, kjo është mendimi më i saktë. Kjo për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, nëse nervozohesh, atërhesht, shuj. Nga se, nëse flet, apo vepron gjëra tjera, ose ndërmerë diqka, atër do të shënohen ato, dhe do të dënohesh si pas veprave që i ke bërë. Pashtu edhe rasti i këtë tregim i personit mëkatar dhe ati të devotshmi që tha vallaj, Allahu nuk do të afal ty këtë mëkat, dëshmanë se njeri ju edhe gjatë kohës sa është nervoz, i shkruhen mëkatet dhe fjalet që i bënë. Pra, nuk i falen ato mëkate. Dhe për fund, e përmendi fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilën Resulullah sallallahu alaihi wasallam na këshillon duke thënë, njeriu në momentet që bëhet nervoz, ai nervozën e tij e ka nga shejtani. Shejtani ka hyrë trupin e tij dhe po manipulon me të. E thotë, shejtani është i krijuar prej zjarrit. Për këtë arsye thotë, shihen në fytyrën dhe në sytë e njeriut skuqje, sepse ai e ndez njeriun për brenda, pra shejtane. E thot, Allahu subhanahu wa taala pasi ka kriju shejtanin nga zjarri, thot ngrituni dhe merrni avdes në momentet e nervozës, e
Kur merr një avdes, avdesi është merret prej ujit, ndërsa shejtani prej zjarrit, thot uji e shuan zjarrin dhe në këtë formë apo në këtë mënyrë besimtari i cili është nervozu do të qetësohet. Nuk dua të lëm pa përmendur për teleshikuesit edhe një tregim i cili të cilin e kam dëgjuar nga një profesor imi, Allahu e ruajt, gjatë studimeve në Medinë, i cili një ditë ishte duke na folur rreth kësaj teme dhe përmendi këto fjalë. Thot para disa vitesh në Medinë, thot një student ishte nervozu me disa punë të tija të cilat i mendonte se janë padrejtësi që ja kishte bërë sipas tij të padrejt rektori i Universitetit Islamik të Medinës. E thot, ky student kishte vendosur që të shkoj të rektori dhe t'i flas ose t'a kritikoj për ato vendime që i kishte marrë rektori. Thot, kur arriti tek sekretari, e hapi derën me të shpejt, e sekretari pasi e pyeti çfarë kërkon, ai e dinte se sekretari ndoshta nuk do t'a lejante që të futej deri tek rektori, dhe me të shpejt, pa lejuar sekretarin që të luajnë nga vendi, e hapi derën, e shtyu derën e rektorit dhe u fut në zyrën e tij. Sa të filloi ta kritikoj, ti thot fjalë nga më të ndryshmet. E ky shehi, rektori pasi ishte alhamdulillah një prej dietarëve të mëdhaj të asaj kohe, thot e pasë shejtani e kishte kaplu mendjen e tij, arsyen e tij, e dëgjoi pak e pastaj i tha, unë do të dëgjoj, por me një kusht. Pra do të dëgjoj deri në fund dhe do të veproj ashtu si që thua ti, si që më këshillën ti, ama me një kusht. Çfarë është kushti? Undal ky student, tha që të shkosh në banjo, të marrësh avdes, të vesh këtu në zyrën time, të falësh dy rekat namaz, e pastaj e edhe bëjmë bisedë. Studenti pranoj një gjëtë të tilë, pasi ju duke lehtë, shkoj morri avdes, i fali dy rekat namaz në zyrën e ti, e ky profesori cili na tregon për këtë rast, e ati i kishtë tregu rektori i universitetit, thot, në momentin që dha studenti selam, subhanallah, pasi ju kishtë largu shejtani, i kishtë arë në vend arsyeja, ishtë qetsu, edhe i kishtë kuptu se ishte gabim, dhe ato ligje ose regula që i kishtë vendos rektori nuk ishin të këqia, por ishin të mira. Thot, pas dhënjes selam, unë ngrit i turpëruar, erdhi deri tek rektori, edhe i tha, ma bon halal. Edhe ja kapi dorën, i tha, selam aleikum, dhe u largua me kok ullur. Tha, nuk pat nevoj rektori me fol as një fjalë, pra arsye se shejtani, subhanallah, ishte larguar nga ky student në ato momente. Andaj të ndëruar vlezër dhe motra, du të kemi kujdes, nëse bëhemi nervoz, pra, të marim avdes, ta përmendim Zotin, të falim namaz, të largohemi nga vendet të cilat dhe nga shkaqet të cilat mund të na nervozojnë. Lusë Allahun fuqiplot të na udhëzojnë rrugën e drejtë, të na i bëj shpirtin ton fillimisht, pasaj dhe trupin dhe gjoksin ton të gjerë që të mund ta përbijim nervozën e mos ta nxjerrim dhe mos të bëjmë vepra të cilat ndoshta apo për të cilat ndoshta pas disa minutash ose pas disa dite do të bijem pishman për ta. Në fund ju përshëndes, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, dhe lusë Allahun të na i falë mëkatet dhe të na mundësoj që të takohemi edhe në hadithin e radhës të cilin e kemi numër 17, walhamdulillahi, rabbil alamin.